tifozi i Pietrandori. Kur njerëzit janë të famshëm, çdo objekt që ka qenë në përdorimin e tyre merr vlerë. Duket se këtë e ka kuptuar pak vite më parë edhe Novruz Sheu, gazetare publicist, i cili që prej vitit 2006 ka ndërtuar një koleksion me mbi 100 relike të personaliteteve të ndryshme shqiptare. Këto janë letra originale që Pjetër Erbnori shkruante në burg. Ky është si Olapsi i Anzë Flumit, një bluzë dhe një incizues personal i Vaçezelës, Gosheti Lili Cingut apo pajisjet e peshkimit të Kadri Roshit. Për 8 vjet unë harrita që të bëj një sasi të konsiderueshme relikesh, dhe mendova që këto të virëshin në muze duke fol mjeti duke fol për njeriu. Është vështirë për të bërë natyrisht, por është shumë e thjeshtë për ta perceptuar më mirë personalitetin e kulturës kombëtare. Një pjesë e madhe e objekteve janë dhënë shehut nga vetë artistët për së gjalli, por edhe nga familjarët e tyre, si në rastin e partiturave të Tefta Tashko Koçës apo penës së Musine Kokalarit. I gjithë ky koleksion personal, i cili në fakt mund të përbënte një muze më vete, duket se vjen si sugjerim për të krijuar enkas një të tillë edhe në Shqipëri. Të bëhet një muze me relike nga personalitetet kombëtare. Ju do kontribuoni? Po natyrisht unë kam kontribuar. Por nëse do të ketë ose jo një nismë shtetërore për një muze të tillë, kjo mbetet për tu parë. Ndaj ndërkohë, këto objekte mund t'i shihni të ekspozuara deri të dielën në një prej sallave të Muzeut Historik Kombëtar.